Zjarret kanë qenë sfida shërbimit xherfikës në Shkodër gjatë muajit të fundit, ku efektivet e këtij reparti u përballen me tre vatra të rrezikshme. Djegja e tregut të rrobave të përdorura dhe disa shtëpive të banimit ka bërë që kryebashkiaku Benet Beci të kërkojë nga specialistët hartimin një plani për eliminimin e parkimeve që pengojnë rrugën e xherfikseve, si dhe vendosjen e eficiencë të të gjithë hidrantëve. Te planet që keni, ne si bashki të avim prioritet që të hapin disa nga akset pikat e kuqe tuaja. Të ndërhyjmë si bashki për të lehtësu edhe për të hapur akset që rrezikojnë mos kalojnë dot. Po shohim pikat e hidrantit së bashku për të rivendosur në funksionim. Mbi sipërfaqe, po. Sipërfaqësor që duken, edhe ata që vinë nga Lezhë, ndihmë ose vendesin, kur e shef që është hidranti mbi tokë gjen. Nën tokë nuk e dinë, po se pa të hartë. Po përpiqemi që të plotësojmë sa më shumë dhe të kenë mundësi dhe mjetet. Ne e dim shumë mirë që akoma nuk kemi pajiset e duhura. E dim shumë mirë që ju bashkë me bashkinë, me komandantin, me drejtorin tuaj dhe me disa njerëz të spikatur që unë i falenderoj këtu po përpiqeni njëkohësisht të gjeni dhe mënyra për të pasuruar do thoya makinerit dhe pajisit që kanë këtej. Dhe ne do të vazhdojmë të suportojmë këtu me mjete sa të kemi mundësi për të bërë sa më të lehtë punën edhe sa më efikase. Kemi një ekip, jemi një pjesë, më konsideroni pjesën tuaj si kryetar bashkie, po edhe si ekip. Kjo është edhe një tregus për vlerësimin që kemi, për mirënjohjen që kemi njëkohësisht dhe për gatishmërinë që kemi me bashkëpunim. Gjatë bashkëbisedimit me Zjarfiksit, ai ndau me ta dhe lajmin e bërë publik nga qeveria shqiptare për rritjen e pagave. Jeni pjesë e sistemit për shtimin e rroga e pagesa dhe kjo është një, mendoj, një motivim më i mirë edhe një plotësim i kërkesave, nevojave asaj gjëje që ju takon, që do ta kemi së shpejti. Është një lajm që ju besoj e dini, por unë doja më nda që edhe kjo hyn në ato hapat për të përmirësuar me njëri tjetrin punën edhe për ta bërë sa më të lehtë problemet e yja. Gjatë muajit korrik, flotës së mjeteve pritet të shtohet edhe një automjet xherfikës, ndërkohë që gjatë këtij viti pritet edhe shtimi i personelit për repartin xherfikës në Shkodër.